Në qytetin e Durrësit është organizuar një veprimtari interesante me rastin e jubileut të 550 vjetorit të Skënderbeut. Në takimin organizuar në Durrës, nga kryesia pajtimit kombëtar të gjagjeve, kreu i kësaj shoqate Gjin Marku ka vlerësuar figurën e Gjergj Kastriotit të Skënderbeut si një ushtarak strateg i shuar i kohës dhe si një pajtimtar i madh i konflikteve të përgjakshme në vendin tonë, për të forcuar unitetin e kombit përballë rrëveshjeve të përgjakshme me të cilat po përballen atë periudhë Shqipëria. Për punë të mirë të misionarëve në pajtimin e konflikteve të lindura dhe gjaqeve, janë shpërndarë rreth 15 diploma me medaljonin e Skënderbeut. Kemi takimin e radhës në kuadër të vitit jubilar të Gjergj Kastriotit të Skënderbeut. Jo si një hero, po si një misionar i paqes për njerëzimin, jo si njëri vetëm i shpatës, por njëri i dijes dhe i mendjes, si një misionar jashtëzakonshëm i njerëzimit në një periudhë shumë të vështirë të globit, kur krishtrimi kishte nevojë jo vetëm për trimërinë dhe kurajën e njerëzve të shquar të kombit shqiptar, por kishte nevojë pikrisht për ata interlokutorës e misionarë të jashtëzakonshëm midis linjës e perëndimit që të shueshin gjatë derdhit dhe bota kalonte më shumë në marrëveshje diplomacinë midis shteteve kombëtare se sa në luftë. Vlen të përmendet se në zonën e Durrësit nga këto misionarë janë pajtuar në 5 vite 13 raste gjakmarrjesh mes familjeve të ndryshme, ndërsa në shkallë vendi numri pajtimit të gjaqeve për të njëjtën periudhë është 80.